Fitimi minimal dhe mungesa lëndës së parë po ua vështirëson punën bizneseve kosovare. Pronarët e tyre pranojnë se këta faktor kanë ndikuar edhe në rritjen e çmimit të produkteve. Rëndes për ta thonë se janë masat anti-Covid të ndërmarra nga shteti. Me rënjen e profitit, me rritjen e çmimeve, po ju bjerë edhe profiti edhe nuk kanë mundësi t'i paguajnë edhe punëtorët. Edhe ai do të jetë një problem shumë i theksuar në Kosovë dhe në vend se të përmirësohet gjendja e punëtorëve do të keqësohet. Rishikim të vendimeve kërkon edhe një tjetër afaris që thotë se doza e tretë e vaksinës për ata që hynë në Kosovë është e panevojshme. Kjo është edhe një vështirësi shtesë, sidomos për partnerët tonë në rast se dorin ta vizitonin kompaninë tonë, po shpresoj që është e përkohshme dhe presim që pas një javë të heqet. Ministria e Shëndetësisë ditë më parë ka bërë të ditur se janë në vazhdim të situatës epidemiologjike, teksa masat do të rishikohen varësisht nga shpërndarja e virusit. Por problem tjetër për bizneset po del të jetë edhe ikja të rinjve nga vendi, pasi thonë se nuk do të mund të gjejnë mjaft punëtor në të ardhmen.